Fati kompanisë Aurora Alitalia duket se do të jetë falimentimi i sigurt. Pas të rreqjes së ofertës nga grupi investitorëve i konsorciumit saj, shenjat për shpëtimin e saj janë shuar tërësisht. British Airways, e cila shihej si shpresë për të ardhmen e kompanisë, ka deklaruar qartë se nuk është e interesuar. Përfaqësues të saj thanë se kompania italiane nuk është në interes të britanikes, madje as për një kuotë të vogël asetesh. Të njëjtën përgjigje autoritetet italiane kanë marrë nga Gjermania Lufthansa. Në arsyetimin e drejtuesve të Lufthansës, Alitalia nuk është e favorshme për asnjë lloj kompanie ajrore, pasi për turim më këmbur asaj duhet një ristrukturim total. Nga ana tjetër, heshtja Air France do të thotë më shumë se një deklaratë refuzuese. Përballë kësaj krize, kryeministri italian Silvio Berlusconi ka fajsuar konsorciumin, por dhe pilotët, pa mohuar se përgjegjësitë janë më së shumti dhe politike.